Kjo rrugë të çon në brendësitë e lagjes më të famshme të Vlorës, në Çole. Ktu, bëmat e 97-s harrohen në përhallet e përditshme të barbarisë. Ndodh që mjerimi të jetë ekstrem, si në këtë shtëpi. Unë quhem Vasilika Teraj, jam 55 vjet, kam 3 fëmijë, jam pa punë. Të mbytur në borxhe, vuajnë çdo ditë për bukën e gojës. Djali, Klebisi, mundohet të ndihmoj me çdo mundet. S'ka as punë as dikur, kam pas punë i kam. Çka kam punuar i kam sjell në shtëpi. Pasioni më i madh i Klebisit është boksi. Ushtrohet prej 7 vitesh me ëndrrën për të bërë një ditë i famshëm. Pse jo? Për të shpëtuar kështu prej jetës së zakonshme dhe varfërisë së lagjes Çole. Por s'duket se e ka dhe aq të lehtë. Boksi do vullnet, do sakrificë. Nuk është boksi kështu. E me gjitha të Klevisi e ruan ende një shpresë të pakët, se ndoshta boksi do të bëhet vërtet shpëtimi i ti. Sto djali ka të linje, ka ngrën buk me uli, nuk kam, nuk i arin të vandot, i bria i një thurat, kërë dhe një një më të vogën. Në erdha sot këtu, të turoj 100 vite, pasi dëgjova që i e talent si sportist. Por mbi gjitha erdha të them që s'pari të jesh i varfër nuk është turp. Dhe të them nga përvoja ime në sport, që me punë dhe sakrificë arrijet çdo gjë. Edhe unë vi nga një familje e varfër. Dhe une nuk kam pas mundësin që të kem dëreza boksi. Dërezat e parat mi të boksit i kam bo ato dërezat e minatorvet. Që e di se kam dirë ato pjesën e nëse. Bravo, kam heq një dhijë kishim se në kone komunizit nuk lejoheshin ata për para, në vitet 90, i qithë shë dhijës nga poshtë leshin, sepse matë që mu se shkuje babi, sepse matë leshin e dhijës në bënd të gjyshja qërabët. Po. E kam qitë këtu, kam bërë një gjylpor, e kam bërë me tel qatre, e kam qep, edhe ato ishë ndërezet e mjetë parat. Kur shkova në Gjermani, unë isha më të vërtet nga pamja, isha si roku nga fiziku, edhe nga guximi, ashtu si në film roku, por nuk isha boksier. Spare, më mduhi, ishte të tyre ime që unë të paguj borgjën që kisha ardhë në Gjermani me lekët borgjë, edhe duhet të pagusha borgjën. Punë e parë që unë kam bërë në Gjermani, është kam la pjatët. Pra më kur nuk ju ndava pasionit tim. Unë kisha vu hëndër vetës që të bëhem dikur kampion, por mbi gjitha ishte rëndësishme për mu. Sedra ime, familja, së unë isha djali më i madhë familja, edhe atyru unë duhi t'ju dërgoja diçka, se kisha ardhë si shtash me lek borgë. Bëjshë tre punë gjithmonë për të rashkurt, unë isha në kampion Gjermania. Isha dhe nën kampion bodhe dikur. Por për kra pasionit duhet të mendosh edhe për familjen. Për njerë, sepse ato kujtonin Ismaili është në Gjermania dhe atje legët janë në tokë. Shkosha edhe punosh edhe duke pastru banjot. Dhe unë i kam mërë gjithë. Bravo. Edhe arritë një ditë edhe, që kjo është shumë rëndësishme që të them, unë kam punu 18 vite, kam paguit, pagusha gjithmonë në fillim markat, pas ta ero, 10 eroshin, që unë të tërgoj vlerët e mija në sport. S'kisha kushtu të më gatuje, shpesh e rëndalesha një orë para së vitjes edhe mesha konservën e misrit në supermarket, në Lidl, hasha misrin, si kali që hanë të gjinë që të ketë energji, hasha edhe një banane edhe ishën së të vitje, sepse kisha pasion, kisha një qëllim. Në bas, 18 vitesh, mua falë edhe Zotit, fatit, arriti që të marrë televizionin Gjerman dhe të marrë vlerën e punës time, të më vlesohet puna. Lotët edhe justifikimet nuk janë
zgjidhje nuk janë sukses, për t'ju përshtat asaj aty në tiparave që në shqiptarët kemi, burrat nuk qajnë, për veprojnë. Edhe unë kam qarë, dhe i forti din të qaje, mundet të qaje. Të më thënë është pjesë e forcës edhe ajo të qash, të regosh emocion. Por duhet të veprosh. Unë si të pjesë e këti sportit, do të rrimë braba ashtu si edhe vlezeve të mi. Fatmirësisht kishe dhe stilin që unë e stërvis me shumë knajsi, kishe stilin e Mike Tysonit, lëvizjet. Ajo është stërvitje që unë kam stërvitje dhe gjithanin ashtu, dhe e stërvis më mirë se sa shumë tra njërë tjerë. Kam i mika të kuptoj që ti e djali mirë, djali me karakter. Mbase të mungojnë disa elemente të i për të arritë atë. Mbase jam edhe unë pjesë e suksesit dhe fatit të anë njëtë. Unë do të bëjë me knajsi, do të mështes me knajsi, ti të arrish më të vërtet shumë dhe të gjithë. Spari nana, tezja, njërës tjerë të fëmi do jenë shumë krenarë për ty. Krevis, unë të kam sjellë si dhuratë për ditëlindjen, diçka që ka më shumë vlerë, për mendimin tim se sa një tort, të dorezat masë nuk është nevojë ti përdorësh edhe për së vitin, po thjesht të kujtohen këto fjalët. Me punë dhe sakrificë arrihet çdo gjë. Me respekt, edhe kam shkruar edhe një letër. Shumë është data e ditëlindjes. Uroj që të cilin fat. Në sportet e boksit, përveç muskulit, stërvitet edhe trunri, karakteri, këmbgulja që e ngjojnë kryesore një jetë, edhe unë e kuptoj shumë mirë që nënës se uron këtë, nuk mund të uroje, por gjdo nane do i thoja që mos e pengot të paktën. Thuj mjarësh ose shkofë në barës të vitja, sepse nuk është e kotë, djali e ka pasion këtë. Nuk e mendoja kur që të vinte kampioni, të rinte halet e tia dhe të më gëzdojnë të mua sa do pak djalin. Të uroj gjithë të mirat e kësaj bote, me gjithë të dashurit e tu, pas të vetëm të mira që më gëzdojnë djalin këtë ditë. Kampioni sot ka folur jo vetëm për Klevisin, as për nënën, ka folur për gjithë shqiptarët. Për mua, ndoshta gjithë emisioni nuk del për të parë gjitha mesazhet që ai dha, më që ndikon pozitivisht për shoqërinë tonë është që mos u nxitoni, mos u bëni të babzitur për të pasuruar shpejt për të bërë të keqen, për të arritur qëllimin, po duroni derdhi djers, përdorni mendjen, përdorni gjithë hapësirat pozitive se një ditë do të trokasi mirësia e Zotit tek ju dhe tek familja juaj. Kampioni Ismail Keta është modeli më i mirë për këtë. Unë mendoj kjo ishte esenca.